Në botën e sotme, në të cilën njerëzit kërkojnë mbështetje të sigurt, detyrë dhe obligimi besimtarve është prezantimi i islamit të vërtet, në mënyrë që të jetë në harmoni të plot me rrethanat e kohës. Islami për njerëzimin ka sjell shumë gjëra, por se ajo që unë do të theksoj është paqja që ka sjell tek gjithë njerëzit, me gjithë krijesat e Allahut Azza wa Jall. Islami ka sjell dashurinë ndërmjet njerëzve, është fe e natyrshmërisë. I përshtatet çdo njeriu i cili e pranon këtë fe. Islami e nxit zhvillimin, e nxit iniciativën për të kërkuar sa më shumë diturinë dhe për të kërkuar sa më shumë në këtë botë kalimtar, pra në shkencë apo kudo. Islami është një fe e përsosur, që është e paraparë për të gjitha kohërat dhe për të gjitha vendet. Kjo është njëra nga veçoritë e Islamit. Ndoshta është edhe njëra nga karakteristikat kryesore të cilat e bëjnë atë unik. Islami ngrihet mbi 12 principe që i u dhanë profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qof mbi të, në ngjarjen e Isra's dhe Mirajit. Gjatë ngjarjes së Mirajit, kur profeti Muhammed alayhis salam u ngjit në qiell dhe foli me Zotin, Allahu i dha ati 12 principet e islamit. 4 principet e para prej tyre ishin: mos i bëni shok Allahut, respektoni prindërit, jepini të drejtën të varfërve, të afërmve dhe udhëtarve, mos shpërdoroni, mos jini as koprac dhe as dorëlëshuar. 4 parimet e dyta, mos i vrisni fëmijët nga frika e varfërisë, mos ju afroni moralitetit, mos vrisni njëri me patë drejt dhe mos abuzoni me hakun e jetimit. 4 principet e fundit që u shpallën profetit alayhis salam atë natë nga Allahu ishin: bani premtimet, mos u shmangni për drejtësisë në matje dhe peshim, mos ndiqni atë për të cilën nuk keni dieni dhe shmanguni nga mburrja dhe mendjemadhësia. Parimi i parë, ku Allahu thot mos më bëni ortak mua, në fakt është një ndër gjunahet më të mëdha dhe më të pafalshme. Allahu i madhëruar është krijuesi i gjithçkaje që ne shikojmë apo nuk shikojmë. Është krijuesi i të gjitha ligjeve të natyrës dhe ligjeve të fizikës. Dhe në moment që njeriu i del kundra krijuesit të tij, duke mos e pranuar atë si të vetmin krijues, ai i ka hyrë në hak të gjithë ekzistencës që Zoti ka krijuar. Prandaj dhe Zoti e konsideron si gjunahun më të madh dhe si zullumin, padrejtsinë më të madhe që i bën njeriu vetes, por edhe krijuesit të tij. Parimi i dytë është respektimi ndaj prindërve. Familia konsiderohet nga Zoti gjëja më e shtrejtë që mund të posedoj një njeri, sepse me anë të familjes, Allahu vazhdon krijimtarin e ti dhe mban gjallë njerëzimin. Pra në shumë raste ne shikojmë që me njerë pas urdhërit adhuroni Allahun, vjen dhe urdhërit tjetër respektoni prindërit. Mos i vrisni fëmijët nga frika e varfërisë. Ajo që më kujtua më njëherë sa po lexova këtë parim, ishte çështja e traditës që kemi ne si popull. Të gjithëve na kujtohet që prindrit ose gjyshërit tan kishin një numër të madh fëmijësh, edhe pse nuk kishin të mirëqenje që kemi neve sot. Ata asnjëherë nuk kushtozoheshin nga fakti se kemi apo s'kemi me çfarë të rrisim, por vinte një fëmijë në jetë, i gëzoheshin ardhjes së tij dhe e quanin këtë si një begati, sepse në fakt i Madhi Zot ka thënë që nuk ka krijesë në tokë që mos t'ia kem garantuar furnizimin e tij. Edhe nëse do i bazoheshim këtij fakti, askush nuk do kishte frikë nga varfëria dhe nga risku me të cilin është begatuar fëmia që vjen në jetë. Në ditët e sotme, pavarësisht se ka shumë bereqet dhe begati, njerëzit shpeshherë shfaqin atë pesimizmin e tyre, atë pakënaqësinë e tyre, sepse ne nuk kemi mësuar që të jemi të kënaqur me atë që kemi dhe të gëzohemi asaj që na ka dhënë i Madhi Zot, po gjithmonë shprehim atë dëshirën për të pasur më shumë, më shumë, më shumë, sepse kemi harruar atë parimin tjetër që për çështjet e kësaj bote duhet të shohim ato që janë më poshtë se ne, ndërsa për çështjet e botës tjetër duhet të shohim ato që janë më lart se ne. Jepuni të drejtën të afërmve, të varfërve dhe udhëtarve. Në shumë ajete kuranore ne shikojmë se kur Zoti kërkon njerëzve që ne të bëjmë mirë, ai përmend një radhë të caktuar dhe e fillon nga më të afërmit. Bëni mirë prindërve, bëni mirë të afërmve tuaj, bëni mirë të varfërve dhe atyre që kanë mbetur në rrugë, pra udhëtarve.
Profeti Muhammed a.s. thot, kush i beson Allahu dhe ditës së gjykimit, le të bëj mirë të afërmve të ti. Ndërsa në një hadith tjetër, ai na thot se kush i ndërpret lidhjet farefisnore, nuk ka për të futur në xhenet. Ndërsa në një hadith tjetër, ai thot, kujdesuni për të varfrit, sepse nuk ka dyshim se mirësia, risku dhe bereqeti i Zotit dhe ndihma e Zotit vjen si pasoj e të dobëtëve e të varfërve midis jush. Mbajtja e premtimit dhe besnikëria ndaj premtimit është një nga parimet kryesore të fesë islame. Në shumë ajete, Allahu e përshkruan besnikërinë ndaj premtimit si një moral hyjnor. Në një ajet kuranor, Allahu thotë përmbushini premtimet tuaja, natyrisht ju jeni përgjegjës për fjalët tuaja. Parimi tjetër ishte që të jemi të drejtë në matje dhe peshim, ku Allahu në një ajet kuranor thotë të mjerët ata që mangut masin, kur masin për vete e plotsojnë dhe kur masin për të tjerët e len mangut. Edhe në këtë ajet, Allahu na tërheq vëmendjen për të qenë të drejtë ndaj blerësit dhe për të mos i hyrë atij në hak. Një ndër parimet ishte mos vrisni njëri me pa të drejtë, sepse i Madhi Zot ka thënë në Kur'anin e tij famullar që kush vret njëri është njësoj sikur ka vrarë gjithë njerëzimin. Mjafton të përmbahemi këtij ajeti kuranor, edhe kemi kuptuar që se sa e dëmshme është të vrasësh dikë. Ne kemi harruar që vrasja mund të shkarkojë dikujt edhe në aspektin emocional me një fjalë që i themi. Ky aspekt është ai të cilit i kushtojmë shumë më pak rëndësi në ditët e sotme. Ne padashur vrasim njëri tjetrin me fjalë, duke e lënduar, duke mos i kushtuar rëndësi, duke i prishur punë në çështjet e tij, apo edhe duke treguar zili dhe në këtë mënyrë edhe i kemi shkaktuar një lloj vrasje. Kështu që le të ruhemi kësaj gjëje, le të qëndrojmë fort këtij parimi, le të jemi pozitiv dhe të mos i vrasim njerëzit as me gjuhën tonë as me veprat tona. Parimi tjetër që dha profeti Alayhis salam ishte mos ndiqni atë për të cilën nuk keni dieni. Dhe në një hadith, profeti sallallahu alejhi ve sellem na këshilloi që të largohemi nga e dyshimta, qoftë ajo halal apo haram, qoftë ajo e dobishme apo e padobishme. Nëpërmjet kësaj këshille, profeti sallallahu alejhi ve sellem na tregon që duhet të jemi të kujdesshëm dhe në momentin që kemi qoftë edhe dyshimin më të vogël, duhet të largohemi asaj. Mos ju afroni moralitetit, është një parim sa personal aq edhe universal. Unë do qëndroja tek çështja e besnikërisë, në momentin që gjithsesi nga ne është besnik në jetën e tij, në konceptin e gjerë të fjalës, do të bëj pjesë në atë grup shoqëror ose si individ do të jetë më i pranuar në shoqëri, më i dashur dhe sigurisht edhe më i mirë në familjen e tij. Mos shpërdoroni, mos jini as kopracë e as dorë lëshuar. Çdo gjë në këtë botë është mirësi e Zotit. Çdo gjë në këtë botë Zoti ka krijuar që ne të përfitojmë dhe të përdorim ato. Por gjithmonë duhet jemi në të mesmen e artë. Gjithmonë duhet jemi brenda një ekuilibri se së fundmi të gjithë do të marrim riskun që Zoti na ka caktuar. Shpeshherë ne mendojmë se kur kemi, kur posedojmë, nuk është problem që ne të shpërdorojmë dhe ta përdorim atë pa mas. Por nuk qëndron kështu në parimet e fesë. Dhe parimi i tjetër është të mos abuzojmë me hakun e jetimit. Sigurisht ne vedim atë faktin shumë të rëndësishëm që kush përkëdhel kokën e jetimit ka fituar aq se vape sa ai kafi e flokun në kokën e tij. Imagjinoni tashmë çfarë mund të ndodhë nëse neve i ham hakun jetimit. Ne duhet jemi ata që duhet të jemi mbështetësit kryesor dhe jo prishësit e pasurisë tyre apo e hakut të tyre. Në ditët e sotme fenomeni i mospasjes kujdes ndaj hakut të tjetrit qëndron kaq shumë në masë saqë nuk bëjmë fare kujdes. Principi i fundit që dha profeti Alayhis salam ishte shmanguni nga mendje madhësia dhe mburrja. Mendje madhësia është mëkati i parë që është kryer kundër Allahut nga Iblisi. Kur Allahu krijoi njeriu e par Ademin alayhis salam dhe i ftoi të gjithë ëngjët që të i përuleshin atij, ëngjët e dëgjuan Allahun përveç Iblisit, i cili me mendje madhësi nuk ju bind Allahut. Dhe principin e fundit doja ta mbyllja me një ajet shumë të bukur nga Kurani, ku Allahu thot: "Dhe mos eci me mendje madhësi në tokë, sepse ju as mund të çani tokën dhe as mund të arrini lartësinë e maleve." Të gjitha këto parime i shërbejnë njeriut për të kuptuar që Islami nuk është një tërësi rregullash me gjëra të lejuara dhe me gjëra të ndaluara, por Islami është ajo feja e bukur, ajo filozofia e bukur që e ndjek njeriu dhe i shërben për të qenë një individ
i dobishëm për shoqërinë dhe e gjithë shoqëria dhe rendi shoqëror të funksionojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Njeriu është lënë i lirë të zgjedhë dhe të bëjë çfarë të dojë. Ai vetëm këshillohet që të ruhet të keqes dhe të zgjedhë të bëhet i mirë. Nëse ti zgjedh të bëhesh i keq, s'ta ka fajin askush. Ti je ai që ke zgjedhur të bëhesh.